shkollata, pra, më pëlqej shumë. Shumë e ha. A është tu ka e shesht? Në kuku për neve. Kuku për neve, zip që shmenojnë ashtë. Jo, veç për qëto, se ka plot konspiracione që menojnë jasë që shto. Që do mëne i bojnë këtë qëta që ja huqin të në kuhën, po të në kuhën janë në televizorim, në rjetët sociale. Matë njoftu në të janë konspiracionista se këta që e kalzojnë vëtetën. Mirë, bërëm, am të regon, cili është tipari që kishë ndryshu të vetja juaj? Jo, së të regaj. Pash shpirtin e... Am pyte, am të regan. Jo, për misë të i ka pyte. Bërëm, tipari më i qudit shumë juaj. Kisha... A, nëse është cigare, ja, shumë për më pengat që pëpi. Kisha pas qef me pi cigare. Po, diçka në personalitet, në karakterin tuaj, në... Në personalitet është që kja, overthinking, në kose i menon 500 herë të njëtë në gjonë. Në më nështo me pasmujt me me bo gjonat ma thjeshta që thojtë, nështa më kështë një mu për veti ma shumë. A e kështë apos jetën ma të lungëtën, nështa. Jam shumë i lungëtën, po e kështë apos edhe ma pak, edhe ma shumë të lungëtën. Kalo ma të lungëtën. Po i menaj shumë, edhe edhe të në tëj më konë të i për i kujdeshën dhe i dignitetit tjetërit. A i dignitetit mas me aprejk. Ode më i me ty më idhënu më gjithë shka, më prish me ty qështë keq, po dignitetin të në tëj me të arrujt. Dignitetit është të yti, edhe ato së do të me të aprejk. Që s'mujna më konë shokë, s'ko lidhje, po të e ki dinitetin ta, në më nëna më të arrujt dinitetin. Burim, në i shprehi që e ki kove të fundit që po të pengonës së më pëhek? Për shprehive pra të cigare, së s'kam në i shprehi tjetër. Po pëse s'pelem rë buru mytë e të e përmen le? Po e ma se për përmen e... Po se veç të lëmë. Duhet me lënë, ja, s'kam qare pa lënë. Mirë. S'kam qare pa lënë. Po, që për jashtë edhe njënë, qokolatat, pra, më pëllqeri shumë. Shumë i ha. Unë përshkajt në sport, në fitness, e dalë në lujë futbol. Po krejt për prishë i masni, që në vërra një a gjysë natës shumë e ha, qokolatë të vogël, qështu. Që du me ta tregu një gjore, që është te për e mirë, i ka një 3-4 vjetë. Lumi, du me në i ka pas 5-6 vjetë. Edhe në qurë në qështu natën, edhe e ha që ka kamet është qëmë. Edhe qurë ta i në mëngjes, edhe që to që ka dosh, e ka di që është, e këmë hongërënë. Okej, këgjo kërkojna nesërit, kështë posë pasta, që kështë në metë edhe do pasta, edhe a i ka shku ka flenë në dhëmë vetë, edhe gati si tu e morë gjungë, edhe kështë me në sy, ka arë në salona, më ka po, babë, mësë me ha pastat. Mësë me ha sonë të pastat. Ushimin e natës, ushimin e natës, edhe qokoladat kështë ato është me e këfarë.